Mirë mëngjes, Beke, mirë se erdhe në studio. Mirë mëngjes, mirë se vjej. Mirë mëngjes gjithë televizionistëve në ndjesin sot. Po më duket më i lodhën pas përfundimit garës, meqense kemi qenë para disa muajsh në emision, ku kemi folur për një temë krejt tjetër. Për dallim nga herave tjera që më keni ftu të bisedojmë, sigurisht për çështje të shumë të rëndësishme, për konteste historike. Po. Po ndihem mirë sot sepse kohëve të fundit jemi mësuar me marr lojë me të këqija, e kur flasim për sportin, besoj që është ndjenjë mirë dhe kam dëshirë të flas për sportin. Sepse është shëndet. Jemi më të relaksuar dhe pse jo të përqojmë mesazhe edhe të gjithë shikuesit që na shohin të mirë me sa më shumë me sport, meqense është shumë i domosdoshëm për trupin e njeriu të funksionojë me pas një jetë shëndetshme dhe të mirë. Është një thënie franceze, mos të them kështu franqisht, por shqip direkt, secili e zhvillojmë jetën me të menduarit tonë. Mirë shumë. Atëherë, pëndohalimi tek gara dhe më duket që ka qenë gjithë shka rastësi në Dubai. Qysh vendoset të bë një pjesë e kësaj gara? Po, qenë korekt me publikun, sigurisht që duhet falenderoj bashortën e tila me bërë një befasi për 24 vjetorin e martesës, një trip në Dubai. Tripi ishte i shkurë, dhe më thonë 3-4 ditë dhe në ndërkohë takova një mikun tim atje që e njafë shumë gjatë, Labinotin, Labinat Zeneli që ne e njofim në Instagram Labi Fit, sepse atë punë bënë. Dhe në momentin që u përshëndetëm, me pyet, e di që je njëri ju sfidave, dëshën të sfidash vetën në Dubai me sfiden matë fështirë botës, thash, cila është ajo? Spartan. Edhe s'ka me ndu fare, kam thonë po. Kështu që falinderit Vildanit Bashortës, falinderit Labit, që ma mundësun që ta testoj vetën, edhe pse kam dal nga ushtria që një kohë, po aktivitetet fizike si kam dal asë njëherë, me aktivitetet fizike jam mirë dhe më thonë edhe mare, se që nuk mund të sfidosh vetën në këtë sfid, pa qenë jashtë zakonisht i përgatitur. Ne kemi marë pjesë të në sfidat të ndryshme, përshkak se i takoj edhe një grupi shumë të mirë dhe më thonë të vrapimit në Kosovë, është Kosova Trail Association, dhe kemi marrë pjesë në gara ndërkombëtare në shumë vendet botës, që kemi sjellë edhe medaljen në Kosovë, dhe sigurisht që ajo më ka shërbyer shumë pastaj të kaloj këtë sfidë edhe më lehtë. Dhe jo vetëm vrapim, po këtu janë të involuara edhe shumë sfida të tjera në Spartan. Spartan një prej sfidave më të vështira sportive, për shkak se në 21 km i ke 30 pengesa pa i llogarit fare, edhe pengesat me ujë që ata i kanë ndërtu në mënyrë artificiale, sepse dihet në Dubai se si është regioni, edhe pse më ka befasu, ne e njofim Emiratet e Bashkuara si Sahare edhe temperaturat larta, po vendi ku është organizu kjo sfid, kjo gard, është Hata, është një vend, dhe më thonë, si po shifet edhe në fotografi, dhe atje kemi po që nuk qenë ka gjithë Sahar, paska shkëmbej bile në këto momente, më dukshen që janë shkëmbej te për të mëdhej, përshkak se kemi kalu në majën e Hatajt, që ka qenë nalësia ma e madhe në këtë pjesë, dhe përshkak të pengesave, ti luftojshe me organizmin tuaj. E më thonë sepse trahurit e zemrës levis të vazhdimisht, nga 120, shkon të në 200, dhe jam një shumë mirë që kam pas mundësi mi përfundu. Po sigurisht që falendroj shumë, janë 5 djemë, unë që i 5 qunat mrekullu shumë në Dubai, të cilet punojnë në Akademinë Shtarake të Dubai, i kam përfundu gjitha tekstet të, janë të gjithë me master në FIT në Kosovë, dhe më hanë kam përfundu DIF-in në Kosovë dhe masterin, është Labinat Zeneli Labi që e thash, është shkëlqimi me shkumbimin janë dë vlezër, është ne i thojmë Hoxha Fadili, që kam qenë edhe bashkëluftari imi, kemi punu edhe në të më këni kohë gjatë, i cili, këtu sigurisht këna mi po në fotografi, më ka supportu, më ka bështet vazhdimisht, po nga Kosova kam qenë vetëm unë. Në, pra, vetëm ju keni qenë nga Kosova. Harrova dhe shkëlqimin më të mirin. Edhe është të rëndësishme që jo shumë veta nga Kosova janë sfidu në këto gara. Në këtë rast kam qenë vetëm unë nga Kosova, sepse ata ishin në kuadrë të akademisë, të Emirateve të Bashkuara. Ata në kuadrë të organizimit. Ju thatë që ka qenë momente të vështira dhe ajo ndoshta lufta me vetën, kur rrojet e zemrës sa ulëshin dhe ngriteshin, por duat dhja pat ndonjë moment kur pak
u pendove dhe e mendove, dyshove me lanë aty garën. Apo nuk ndodhi ajo me juve? Une, fillimisht du me tregu pak shpirtin e një ushtaraku, një luftaraku. Të gjitha ata që orientohen në uniform, qof policore, ushtarake, zjarfix, nuk e besoj që mendojnë vetëm pagën mujore. Është një sfid, ata janë njerë që provojnë adrenalinën në maksimum, dhe kështu që në momentin që të hynë në një garë, nuk kam më këthim brapa. Bile për koincidencë, po të regoj që ka kanë qenë ashtë serioze, disa mure alpine, sepse nëse ti rrshqet nga këta litarë ose nga jetu pengesa që këta i kanë vendosë, disfalifikohesh, ose duhet të kryosh një rreth 200 metra ekstra që e këshin shenjëzu, mirë po nëse ti kalon në shtegun e shenjëzuar si penalti që quhet aty si penalizim, atyre ti humb garën edhe nuk mund të arrim. Dhe kjo ka qenë gara mas viduse, edhe pse kam përfundu gara, disa gara, vetëm nga viti 20 deri në 2023, 1.100 km trail në për Turqin, Kapadokja, në Macedoni ka qenë, Matka, Kralimarko, kemi përfundu Hamburgu me 42 km që kam zhvillu për 3 orë e 20 minuta, si ka mundësi edhe mi panë ndërko, mirë po kjo ka qenë gara jashtë, zakonisht e vështirë, sepse presioni që ti në momentin që rrshet përfundon garen, ishte shumë e dhimshme. Sepse kishte njerëz përgatitur jashtëzakonisht, kishin shku me javë të tëra, kishin ngrit kamping ose kanë sepse ka qenë ngarkesë kogja e madhe. Mirë po ta tregoj një detaj që është shumë interesant edhe për shqiptarët tani. Në momentin që unë gjithë shanë ato pengesa, veç e loga e që obe kemë shqytim, me bom mëra pusht, është mina, edhe pa që e ki. Shtë që kjo më forcante, se këmë shkel vetë në mine, e di qëka është, fati që kam shpëtu, edhe ta shtë i adhosha veti qatë e presion, që nëse tërë shetë, ki mëra në mina dhe u përfundua dhe gara dhe jeta. Shtë që unë e besoj që nëse e marim sërizisht gjitha aktivitet, ka mundësi me arritë suksese, sporti është shëndet, u rekomendoj dhe më thonë edhe përësis gjithë generatat që përjetoj një jetë pak ma lukse se që kemi jetu ne, prind tanë, kanë pas aktivitetit fizike vazhdimisht se kanë punu, ndërsa ne në punë, në ullën, në makinë ullën, në dalëm, dhe më në kemi një jetë shumë ma pasive dhe të mereme me aktivitetit fizike. Palestra nuk është për me shku mi reklamu muskujt, po është me shku më orientu edhe me pas një jetë shëndetshme. Në momentin që ti fizikisht je i shëndetshëm, dhe pse që kisht je mirë në familje, je me fokusuar në punë dhe bezë jetë është me lumëtër. Shumë me lumëtër. Ju thatë që keni kalu edhe shumë sfida tjera që nga vitit 2020, nëzë ka bom dhe në vitin 2023. Gjithjetën, dhe mund. Se këtu desha dalë. Nga 17 vjeqë, asë njëherë nuk i kam dërprej aktivitetet. Në Zvicër jo me rëdhe me boksa dhe me karate. Pas taj e kam u theqë një sinë speciale, kam u theqë garden komtare në Prizren, kam qenë komon trajnimi doktrinës dhe në 2009 që përmena majret bashkë me Fadilin, me Hoxhën, me përmeni Fadilin përshka këse ka qenë me mu gjatë gjithë gares. Kështë që gjatë gjithë jetës jëmë merë me aktivitetet dhe ishtë nuk e besoj që do të dhash zotit a kemë shëndetin dhe sigurisht që nuk do të ndalej. Pra, në nënkuptojnë që duhet të kemi përgatitje jetësore, ko gjatë shumë të adhët. Nuk e besoj që se cilin nga ne nuk arrim të ndajmë një orë mbranda 24 orëve për shëndetin tonë. Arrin presidenti Amerikës me ndaje, na jemi shumë bizis, kena mundësi një orë se jemi shumë zanë. Na duhet pa tjetër me ndojnë fillimisht për me tona, për shëndetin tonë, e pasaj gjitha tjera që vinë. Kjo garë, sa ishte limiti koha për fundimit të gjitha sfidave? Limiti nëse zgaboj ka qenë 5 orë, nëse zgaboj, sepse nuk e kam marra detaj, deadline dhe mëse nëse të hynë mas 5 ore atër nuk logaritështë që je finisher, nuk e ke përfundu garen. Unë e kam përfundu për 3 ore 11 minuta garen dhe i kam dhonë veti një detyrë që vitën ashëm të pregaditën, nga dje këm fillu më pregadit, jo sot, po nga dje këm fillu më pregadit që në vitin 2024 të marrë pjesë dhe të përfacoj Kosovën atje dhe nëse shkon gjithë shka mirë, sënoj tre venet e podiumit
një, dy, tre cila dhe që tjetë s'ka prëmëse, me rëndësime s'me qeni kader. Me rëndësime prej këpodiumin. Pa tjetër. Por si, cilat janë përgaditje, qka ke... Po, ngella borç, me përmen, dhe më thonë, edhe grupin e rritasht që kanë shku në Dubai, fol grupit port të atyre djemve që i përmena ma heret, sepse ata kanë kry një shërbim në ushtrin mbretërisë arabe dhe rekomandimet e tyre kanë qenë pastaj që nëse kohë si djemë Kosova, ju lutem, kontaktoni dhe silni, ata kanë kontaktu pastaj me Universitetin e Difit, kanë kontaktu edhe me disa universitetet tjera këtu private, dhe për zgjedhja pastaj është bo që janë, nëse zgabo janë 7 djemë dhe 3 vajza tani në akademin e ushtarake të Dubajt dhe këta shërben si trajner. Dhe dy prej tyre, dhe më thonë, palim se duhet t'i kërku. Pa tjetër, është Shkëlqimi dhe Diori, i cili Shkëlqimi ka zanë venin e dytë, Diori ka zanë venin e tretë në këtë garë. Unë ja kom për cilë surafin, mi po cilë tjenë ata, janë djemë të mrekullushëm, këshëm të dashëm i pasë në ushtrinë tonë, policinë tonë, po ja që ata tashti janë në Dubaj, sepse atje kanë gjetë vetën. Pa vdera. Pra, kanë qenë Kosovë dhe tani më janë... Po, këta kanë qenë Kosovë, janë gjithë me fakultetin e edukatës fizike, dhe në konkurset që kanë qenë ndërkombëtare dhe kanë qenë gojgjatë fështira, kanë arritë me kalu me sukses dhe tani janë të punësunë në Akademinë Ushtarake të Arabisë dhe shërbejnë si trajner gjithta. Nuk e di si funksionon kemi edhe në ushtrinë tonë trajner të fitness, besoj që ka... Po, sigurisht që po. Por, a na i kanë marrë më të mirë? Unë po besoj që na i kanë marrë më të mirë. Këto e komu në dhingë. Na i kanë marrë më të mirë, sepse në bisedi si për me humorit tash djembre, a nuk është mirë ju me qenë Kosovë në forcën e sigurisë ose në policinë e Kosovës. Jo, bëta si për ati policinë e Kosovës, qëfar polici kemi në ata, në dëshmun vetën, thënë, në aksionin e fundit, që janë shumë profesionistë dhe nuk pritoj me vdekë për këtë venë. Kemi shumë profesionistë dhe na bojnë të ndihem edhe ne, ma zimu. Që përshat arsyt, a thash që shpirti një ushtaraku, një polici, një zjarfiksi, është adrenalin. Nuk është vetëm të marsh një pagë mujore, po ata njerëz vazhdimisht luftojnë që ta provojnë vetën e sfidat të ndryshme, që është edhe një prej aty në sfidat që e kam kalu, jëm ndih në krenarë sot, po i kam donë vetit e tyrë që të ngrisin flamurin e Kosovës vitin 2024 nga këtë tri vende. Paske punderja. Plus tash që po them publikisht, para menës farë obligimi. Po, sigurisht, sepse krejtë presionit... Duhet pas një vitin me ardhë më taku për serijën e te dhe me thonë që e mbajta fremtimin, ushtaraku dhe ta mbon fremtimin. Me dalën këto po dhe bashkëshortën, sepse ajo falë saj... Po, unë e thash fillim dhe me thonë, falë bashkëshortës, falë labit që kjo sfidi dedikohet atyre dyve. Atëherë, përgatitët veç kam fillu, pra për vitin e arshëm, ju po thoni që po pretendoni, sigurisht vend e parë, dytë ose tretë. Me gjithë këta profesionistë që keni diskutu dhe keni folë, dhe mështë të quna që janë në Dubaj, kam propozu ushtrime konsistente gjithë do detë, me kënë po diskutoni se që është mja dollë, apo s'kene nevoj me diskutoni? Jo, me qenë se une kam qenë në uniform ma te përse 11 vite, shumit e pengisa vjen ushtarake, ta i dedikohen dhe më thonë Spartanve të cilët kanë qenë një, sigur që e thët historia, një për njësitë dhe ushtarake më të fort, sepse kanë qenë 310.000-ve, apo si është filmet e se kam haru tani, mirë po, me gjitha te duhet ushtrime specifike për këtë garë. Sepse janë pengesa si e shef për shemë në këtë rast, të vjen mas kilometrit 13 ose 14, nuk e di sa ku ka qenë kjo, edhe tash të dëtërohesh me marrë këtë peshë 20 kg, me lëviz 15 metra dhe me këtë që nënkopton 30 metra, dhe të me automatizëm momentin që e lëshon këte, të i fillon më të usilë Dubaj edhe Hatoj, edhe tash të qëfar të bëjë. Atë ndaloja, po të vazhdoj. Kjo është edhe luft në organizmin, pastaj. Sepse gjatë gjithë kohë është e këtë ndryshim. Edhe sigurisht që ata i kanë pregadit me dëshmu, sepse Spartanet kanë qenë të jashtëzakonshëm. Dhe në fund, unë e besoj që ata që i kanë përcjell filmin e Spartanit, kur e përfundojnë këtë garë, me të vërtet kanë i kuptu shumë ndryshim
edhe filmin Spartan. Edhe ju keni ndjehë më shumë. Edhe unë kam ndjehë shumë Spartan mbas nesër. Edhe hala se kum përsërit, po do ta shoh përsëri. E ke përjetuar? Po, po, e kam përjetuar në shkurtime. Ka pas pauza apo jo? Nuk ka pas pauza. As me pipak ujë. A jo, jo, jo. Ujë vazhdimisht ata të sillin gjatë këtyre checkpointeve, sepse ti kalon për checkpointe që të kontrolloj numrin në që ke dhe në ndërkohë pastaj mundesh vetëm me marr në shishe të vogla ujë e përdor dhe përsëri duhet për mos me hudh pa kontroll natyrë. Përfundon një vend ato. Kogja sfidve që kështu kur ta shë, sepse më thashë dhe ma herët nuk është që ju fatë në këtë gorë keni qeni vetë mirë pas ka pasë nga Kosova, ma mërë majnja që veç që kam e fillu, mu popularizu me qenë se tani më edhe një sport, po e që dhja më arri, po... Edhe një gorë ekstreme që kam inspiru edhe shumë tjerë. Qëllimin e premtimit për vitin arshëm është që nëse fitojmë një vend nga këto tri, sepse një shpirt ushtarak, nëse nuk pretendon të jetë generali ushtrisë, ose generali ushtrisë, ose i policisë, ai nuk e besoj që e ka shpirtin luftarak. Për atë arsye po them që ne po shkojmë këtu për me marrë vendin e parë, dhe nëse arri këtë që duhet patjetër shumë punë, shumë sakrificë, shumë përgatitje, do ta sjellim dhe në Kosovë Spartanin. Domthonë qëllimi im i maksimal dhe përfundimtar është që ta sjellim këtë garë të zhvillohet për herë të parë në Ballkan në Kosovë. Ka mundësi, i ofron mundësi kushtet Kosova për... Asgjë nuk është e pamundur. Asgjë nuk është e pamundur. Gjithçka që mendon është e pamundur, vetëm bëj hapin e parë dhe fillo të luftosh për atë. Me qenë se ju e njëri bukur natyrën e vendit tonë, për shkak se i tha që edhe vraponi vazhdimisht, ku në cilën pjesë e andron që kish shku edhe kish flajt më mirë kjo garë? Për shkak të pjesëmarrjes se duhet pa tjetër të plëcohen disa kriterë, numri i pjesëmarrësve, nuk arrin gjithkusht të përfundoj edhe nuk tenton të sfidoj vetën në këtë garë, duhet tjetë pjesa e batlaves, ku është liqeni i batlaves, me një pjesë të gërmis, dhe më thonë, që edhe është afër kryeqyteti, edhe kemi mundësi me bëtë disa pengesa artificiale në atë pjesë, pastaj një për fatë kemi pjesën e gjelbrimit, është vegetacion ndryshe me këtë pjesën e Dubajt, dhe pa tjetër që kishme qenë një prej ëndrave të mija tashtë pas luftës që me pru me sjellë Spartanin në Kosovën. Shpesoj që kjo ëndër kam vënë realitet edhe me pas Spartanin në Kosovë. Unë e besoj që po, ne kur e kemi fillu luftën në fillim vitit 98, kemi qenë numër shumë i vogël dhe nuk ka besu kërkosh që Kosova ka më shliru, po që sot jemi të lirë, edhe po flasëm për sporte ndërkontare, nuk po flasëm se ku janë ato punktet që kanë qenë vitin 97. E që atë kohë si keni paramendu, zë mësë gjënërata e juj? Atëherë qëllimi kryesor ka qenë që t'jemi të lirë, dhe më thonë një andër shekullore shqiptarve, sepse kemi qenë të shtypun, kemi jetu në vujtje, vetëm ata që e kanë jetu, kanë përjetu, mundin me ndjetë, tash gjënërata që kanë linë nga vitin 99 e 2000, sigurisht që përmes historive, fotografive, përmes video, mundin me kuptu diqka, po shkejt ndryshe me përjetu, kejt ndryshe me shëqu. Sikuroni që kam mendu që Spartante kanë ekzageru pak, po nga kjo provoj, kështë që e këshin simulu këtë situatë, unë e kuptuva që me të vërtet Spartan, pas kanë qenë njërë zakonisht fort. Shumë. Besoj që edhe pas kësa interviste, por edhe pas publikimit të fotografive, ke marrë me njërë edhe mesaje nga qytetarë të tjerë që dëshirojnë të si. Ako më parë në Kosovë, ka marrë mesaje, fillimisht nga grupi që unë i përkas Kosova Trail Association, se vrapojmë gjitha ndej, kemi po shumë kilometra bashkë, ka dhe grupet të tjera, po ajë që se livdo shpineve të ju kaltë, na jena matë mirë, kështë që këtë raja është seriosisht një familje dytë e imja, sepse përqojnë mesaje të mira në familjet e tyre, gjitha ta që janë, në shoqëri, ju e dini që para luftën gërmin është ajke pas 10 vetë që kam vrapu, ndërsa sot i kemi 10 grupe, dhe është zote që të bëhëm edhe 20 grupe, s'ka të keqe në grupe sportive, në grupe zhvillimit ekonomik, në grupe edukimit, jo 10, vo le të bëhën edhe 1000, shumë është në regullë, sepse është konkurencë për zhvillim, konkurencë për sport, konkurencë për shëndet. Më të bëhëm shumë grupe në parti politike, më të bëhëm kështë që realisht nuk më shkojnë shumë në favor të zhvillimit vendit tonë. A dyshem edhe tim këtë raja në dhe meqë të emisionit, kështë që kemi shpesh këto. Këtë raja, mesajet e para
që po ndihem mirë dhe krenor që të ke marrë pjesë atje. U mundesha mja u shpjegu që krejt rastësisht ka ndodhë, po prapë së mbeseshin leti, komandantës e ke pregatit këtë gardë, unë i pregatit njëm gjithë, po jo në këtë rast, sepse të marrësh pjesë në gara sfiduese se kur kjo, duhet pa tjetër thjesht i pregatitën, nuk arrinë ti për një kohë shkurt të në statusin që mund të marrësh pjesë në këtë gara, në asnjë mënyrë. Përgatitja jetësore. Përgatitja jetësore. Mirë, faleminderit shumë Bekim që ke qenë në studion e emisionit mëngjesit, të uroj takim me përsëri dhe flasim për sport, për tema të tilla. Dhe sigurisht, pse në ditëve të fundit kemi pas tema goxha të dhëmshme, të orientohemi pak rreth shëndeti, rreth sporti, zhvillimi ekonomik, edukimit të trive, jo vetë për sportin, po edhe për ekonomin, edhe për venin, dhe ta djem që me të vërtet meritojnë që të kenë pozita në Kosovë, mos t'i lejojmë shkojnë Dubaj, po të rrinë Kosovë dhe të shërbejnë në shtrinë tonë, policinë tonë, në institucionet relevante që ata i zëtojnë. Unë e besoj që edhe me paga matë vogla, ata këshin me shërbinë Kosovë nëse ju kështë do mundësia. A dyshem, gjithë kush dhe donë të kontribuante në vendin e vetë. Falimderit edhe për këto mesajë të mira. Falimderit shumë.